Studentët bllokojnë rrugën në ditën e 13 të protestës, paralajmërojnë grevurie dhe refuzojnë sërish Ramën. Reagon Meta kërkesa të drejta kuvendit të reflektojë. KPA shkarkon kryegjyqtarin Bashkim Dedja nuk justifikoi burimin e 2 apartamenteve në Tiranë dhe Durrës. Gjykata kushtetuese mbetet me vetëm një antar. Zgjedhjet ngërçin në Bankën e Shqipërisë, kuvendi përzgjedh kandidaturat për Këshillin Mbikëqyrës me semrave të propozuar për emërim edhe ish-ministri i PD-s Ridvan Bote. Këshilli i Evropës rekomandon Shqipërinë të shtojë përpjekjet në luftën kundër pastrimit të parave dhe korrupsionit. Institucionet duhet të jenë më efektive në goditjen e rasteve. Kosova dhe Bashkimi Evropian përplasen ashpër në Bruksel. Refuzimi i kryeministrit Haradinaj për heqjen e tarifave ndaj Serbisë bëhet shkak për anulimin e konferencës me Mogherini. Të nderuar teleshikues, me mbrëmje ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Mëngjesi i të hënës i riktheu studentët përpara kryeministrisë, më të shumt në numër edhe me mbështetjen e qytetarëve, pedagogëve dhe artistëve. Në ditën e 13 ata nuk të riqen nga kërkesat, ndërsa refuzuan sërish kryeministrin për dialog, duke bllokuar gjatë pasdites edhe rrugën e automjeteve për disa orë në zogun e Zi. Nëse kërkesat e tyre nuk plotësohen, organizatorët e protestës paralajmëruan se do të hyjnë në një grevurie. Të hënën, studentët e nisën protestën më të shumtë në numër. Auditoret i bojkotuan, ndërsa blokuan disa prej akseve kryesore të kryeqytetit. Me thirrjet për anulimin e ligjit të lartë dhe përmirësimin e kushteve në universitete, ata nisën marshimin drejt kryeministrisë. Në ditën e 13 të protestës, studentët nuk të riqen nga kërkesat e tyre. Arsimi i lartë është në gjendje shumë të keqe. Ulja e tarifave është kërkesa kryesore që kërkojnë studentët. Bie 45 milion lekë të harxoj vit për vit që të arsimon dhe është goxha. Kryeministri ftoi sërish për dialog, ndërkohë që tubimi poshtë zyrës së tij vazhdonte. Sharrat e doktoresh Monës dhe britmat në gjumë të lulartistit e gjymtuan si s'ka më keq protestën tuaj. Por unë dhe ju që sjeni më aty, jo vetëm që s'do t'i lëm pa adresuar ato 8 pika, por do të bëjmë shumë më shumë se aq së bashku. Por ata dialogun e refuzojnë. Jemi të vendosur të fitojmë pa dialog. Në të kundërt, paralajmërojnë për shkallëzim të protestës. Mund të vazhdojmë deri në grevuria. Protesta e së hënës pati edhe tensione mes studentëve protestues. Opa. Kauza për një arsim të lartë cilësor nxori krah studentëve edhe pedagogët. Mendoj që kërkesat e tyre janë të realizueshme, të drejta dhe thjesht duhen plotësuar. Kauza e studentëve ka fituar tashmë. Pra, këto kërkesa as diskutohet që do zbatohen. Mbështetjen e gjetën edhe nga qytetarët, shumë prej tyre prindër thanë se kanë të vështirë të përballojnë kostot e arsimit të lartë. Deri në hapësirën e fundit jemi shtrënguar. Por nuk munguan as artistët, të cilët e kjo protestë gjejnë shpresë se në Shqipëri gjërat do të ndryshojnë. Protesta më e logjikshme është protesta më e vërtetë dhe protesta që i duhet Shqipërisë. Kërkesat e tyre janë minimale dhe reagimi i tyre tregon që ndërgjegjja e kombit ton është gjallë. Në përfundim të tubimit para kryeministrisë, ata u zhvendosën te zogu i Zi, ku bllokuan rrugën për disa orë. Studentët shprehen të vendosur për të vijuar rezistencën, ndërsa mohojnë se kjo protestë synon krijimin e një partie studentore. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë Rovena Neziri nga bulevardi Dëshmorët e Kombit përpara kryeministrisë, ku nuk ka më student Rovena, por ka disa zhvillime të orës së fundit. Mësohet se gjatë pasdites kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim të fshehtë me disa studentë dhe pedagogë të gjeologji mineras. Çfarë mund ta thuash për këtë takim? Beti të përshëndes, tani më ne jemi pozicionuar përpara kryeministrisë, që mund të themi ka rënë heshtja pasi të pranishëm janë vetëm protestuesit studentë të cilët zgjedhin të kalojnë edhe natën para kryeministrisë. Është e vërtetë kryeministri Rama ka pasur një takim me pedagogë dhe studentë të Fakultetit të Gjeologji Mineras. Ai ka thënë se ka mësuar shumë informacione dhe ka pasur ide të qarta lidhur me këtë takim, duke bërë me dije se nëpërmes informacioneve që ka mësuar, duke lënë të hapur edhe mundësinë që gjatë ditëve në vazhdim të ketë të tjera takime me përfaqësues të fakulteteve të ndryshme. Më konkretisht burime kanë bërë me dije se
edhe studentët e fakultetit të mjekësisë nesër pas protestës do të bëjnë një mbledhje pikërisht për të vendosur nëse do ta pranojnë dialogun apo jo me kryeministrin. Në të njëjtën kohë, paralelisht takimit që ka pasur kryeministri Rama me Fakultetin e Gjeologjisë Minjerës, kanë qenë edhe studentët e Fakultetit Ekonomik që kanë kryer një takim me dekanin Dhori Kule. Unë kam qenë e pranishme në atë takim dhe më duhet them që ishte një takim me tonet e larta dhe i tensionuar, duke qenë se studentët të gjithë studentët thuajse një zëri e kanë vënë përpara përgjegjësisë kupolën e universitetit, pikërisht duke parashtruar kërkesat e tyre. Në të njëjtën kohë, e gjithë kupola e universitetit dhe mbi gjitha zoti Dhori Kule është treguar gjatë gjithë kohës tepër i gatshëm për të plotësuar kushtet e studentëve, pikërisht duke thënë se është në mbështetje të tyre edhe për gjatë protestës dhe kërkesave që studentët kanë patur. Mirë, Rovena, të falenderoj për gjithë informacionet që solën në edicionin qendror të lajmeve në Ora News. Ndërkohë, presidenti Ilir Meta u bëri thirrje deputetëve që të reflektojnë për plotësimin e kërkesave të studentëve. Kërkesat e tyre janë të drejta dhe legjitime dhe zëri i tyre duhet të dëgjohet, u shpreh presidenti, 4 ditë pasi vendosi të kthejë në kuvent buxhetin e 2019-s. Nuk mund të shmang apelin e përsëritur për të reflektuar me shpejtësi, me përgjegjshmëri dhe maturi ndaj protestës së studentëve që po zhvillohet në disa qytete kryesore të vendit. Mendoj se ka një konsensus të gjerë publik që i konsideron kërkesat e tyre si të drejta, legjitime dhe të realizueshme. Ndaj zëri i tyre duhet të dëgjohet nga të gjithë. Unë kam besim se Kuvendi i Shqipërisë do të reflektojë për një bashkëpunim gjithëpërfshirës me qëllim plotësimin e këtyre kërkesave të drejta në interesin më të mirë jo thjesht të studentëve, por në radhë parë në interesin më të mirë të të gjithë vendit. Pasuria më e madhe, së cilës duhet t'i kushtojmë më shumë vëmendje se sa deri tani, është rinia, është potenciali i saj. Dhe investim madhor dhe afatgjat duhet të jetë një edukim sa më cilësor dhe i aksesueshëm për të gjithë të rinjt. Ndërkaq, deputetët socialistë do të rrëzojnë dekretin e presidentit Meta për ligjin e buxhetit në seancën e ditës së njëjtë dhe po ashtu në seancën e një dite më pas do të votojnë edhe kundër vetingut në politik. Në mbledhjen e grupit, deputetët e shumicës sodhën kritika për sjelljen e ministrave në komisione dhe kërkuan koordinim për ligjet që miratojnë për të mos krijuar debat të panevojshëm. Në mbledhjen e grupit parlamentar, socialistët vendosën ta rrëzojnë dekretin e presidentit për rishqyrtimin e ligjit të buxhetit. Në një dalje për mediat, kryetari i grupit Aulan Balla u shpreh se ky ishte një vendim i paarsyeshëm. Është e paparë dhe pa dëgjuar ndonjëherë që presidenti i Republikës të kthejë buxhetin e shtetit, nuk ka të bëjë fare me çështjen e studentëve. Edhe pse gjatë mbledhjes socialistët nuk folën për protestën e studentëve, Balla rikonfirmoi qëndrimin pro dialogut për të plotësuar 8 pikat, por edhe më shumë, ndërsa theksoi se ligji i arsimit të lartë nuk preket. Ligji i arsimit lartë është themeli i ngritjes një universiteti publik mbi bazën e eksperiencave dhe standardeve më të mira europiane. Por implementimi i tij nuk është sot i plot. Edhe për kandidaturën e Vitore Tushës në krye të KLSH-s, Balla tha se vota jo e socialistëve është e detyruar. E kemi vlerësuar personalitetin e kandidaturës, por vlerësojmë po ashtu shumë të rëndësishëm prezencën e saj në institucionin më të lartë të drejtësisë re, sikurse është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Në mbledhjen e grupit socialistët njoftuan se këtë javë do të ketë 2 seanca, njëra ditën e enjte ku do të rrëzohet dekreti i presidentit dhe do të shqyrtohen ligjet e tjera në orën të ditës, dhe një seancë ditën e premte ku do të diskutohet vetëm për vetingun në politik, një propozim i Partisë Demokratike, i cili edhe ky do të marrë votën kundër deputetëve të shumicës. Gjatë mbledhjes, deputeti Pierre Indreu kritikoi sjelljen e ministrave në komisione pasi sipas tij duhet të rakordojnë qëndrimet e tyre me deputetët për të mos krijuar debat të panevojshëm. Ky konstatim ka marrë mbështetjen e kryeministrit, i cili ndër të tjera përgëzoi grupin socialist si më i miri për sa i përket koordinimit dhe bashkëpunimit mes tyre dhe qeverisë. Kryetari demokrat Lulzim Basha pas mbledhjes së grupit parlamentar para ditën e sotme deklaroi se forca që drejton mbështet me të gjitha format dhe mënyrën protestën e studentëve. Basha i bëri thirrje qytetarëve të bashkohen, është momenti kundër asaj që e quan grup oligarkësh që ka marrë peng vendin.
Partia Demokratike ka qëndruar larg protestës së studentëve duke i mbështetur ata me deklarata publike. Pas mbledhjes së grupit, Basha i bëri thirrje kryeministrit të plotësoj kërkesat e studentëve, ndërsa u zotua se do të shfuqizoj ligjin e arsimit të lartë. Ky është momenti që të jemi të gjithë bashkë, pavarësisht bindjeve politike, po jo them, pavarësisht bindjeve politike kundër një grushti politikanësh, kriminalësh, oligarkësh dhe pronarësh mediash, që e kanë sjellë Shqipërinë këtë drejtë. Kemi bashkë dhe ne sot këtë thirrje kemi. Gjithë qytetarët bashkohen me studentët, bashkohen me protestën e tyre drejt. Në mbledhjen e grupit parlamentar të demokratëve është diskutuar mundësia e rikthimit në kuvent në seancën e ardhshme për të ngritur shqetësimin e studentëve, por edhe për vettingun në politik. Atë do t'ju bëjmë të ditur pasi të kemi marrë një vendim politik të koordinuar me të gjithë aleatët tanë. Por mësohet se në grup ka patur debate dhe diskutime për aksionin e opozitës. Deputeti Saliani është shprehur kundër pjesëmarrjes në kuvent, ndërsa ka kërkuar që opozita të djeg mandatet edhe t'i bashkohet protestës së studentëve, duke dëshmuar sipas tij një akt të pastër politik. Protest nuk ka vetëm në Tiranë, zënës dhe prindër të Gurit të Zi në Shkodër protestuan mëngjesin e sotëm për gjendjen e amortizuar të shkollës së mesme të bashkuar. Ata thonë se mungon energjia elektrike dhe kushtet minimale higjieno-sanitare, ndaj paralajmëruan për shkallëzim të reagimit nëse nuk merren masa sa më parë. Ashtu si studentët në të gjithë vendin, javën e nisën me proteste dhe 400 nxënësit e shkollës së mesme të bashkuar atë Gjon Karma, Guri Zi. Ata bojkotuan orën e parë të mësimit si reagim për kushtet e shkollës që nuk ka energji elektrike dhe kushte higjieno-sanitare. Higjiena përgjithshme e shkollës dhe mungesa e ujit të pishëm. Sanitare komanduar nga bashkia, mungesë ngrohjeje, amortizim total i dyerve dhe drejtareve, rrethimi i shkollës është me probleme. Në krah kishin edhe prindërit që paralajmëruan për shkallëzim të reagimit në bllokim të aksit Shkodër-Mjet. Do presim 2-3 ditë, pastaj do bekojtojmë kumplet mësimin, ndoshta me bllokuar rrugën. Por një panoram tjetër tenton t'i jap administratori Pirin Marku që situatën nuk e quhen alarmante siç e bëjnë nxënësit. Është marrë konfirmimin dhe nga elektricistat, të cilët bën gjithë ato ndërhyrjet e nevojshme që mësimi të vazhdojë normalisht. Nuk do të themi që ne jemi të kënaqur me gjendjen që sot është aty, por duhet ta theksoj që ne kemi ndërhyrë dhe ato janë brenda në funksion. Në fillim të vitit shkollor, Bashkia Shkodër lajmëroi ndërhyrjen e institucionin arsimor, por që deri më tani asgjë nuk është realizuar, siç thonë nxënësit dhe prindërit. Problematikat e arsimit janë të shumta dhe nuk prekin vetëm arsimin e lartë. 2 shkolla në Berat ka nevojë urgjente për rikonstruksion. Kryebashkia Kusina i thotë se prej më shumë se një viti 2 projektet qëndrojnë në Ministrinë e Arsimit pa marrë asnjë përgjigje. Shkolla e mesme e përgjithshme Babdut Karbonara dhe shkolla nëntëvjeçare 22 Tetori që ndodhen në qendër të qytetit ka nevojë emergjente për rikonstruksion. Kryetari i Bashkisë Berat Petricina thotë se prej një viti e gjysmë në Ministrinë e Arsimit qëndrojnë 2 projekte për ndërhyrje, por që nuk kanë marrë përgjigje. Kemi akoma vetëm 2 godina në qytetin e Beratit, është godina e Babdut Karbonarës, që kemi mbi një vit e gjysmë që kemi dorëzuar projektin në Ministrinë e Arsimit dhe shkolla 22 Tetori, që janë 2 shkolla të mëdha. Me mundësi të kushtëzuara financiare, siç thotë Sinaj, Bashkia Berat ndërhyri me një fond prej 60 milion lekësh për rikonstruksionin e shkollës nëntëvjeçare 1 Maj, ku nuk ishte kryer asnjë investim prej 3 dekadash. Po bëhet një rekonstruksion total, kështu që në fillim të 2019-s do jepet mësim në këtë godinë të re. Në këto kushte investimet e qeverisë apo donacionet shihen si mundësi për të përmirësuar gjendjen e institucioneve të arsimit në Berat. Kolegji i posaçëm i apelimit shkarkoi nga detyra kreun e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja, i cili sipas tij ka pasuri të mëdha që nuk arrin të justifikojë. Por për shkak të pasurisë është shkarkuar nga KPK edhe gjyqtari i gjykatës së apelit Fatos Qato, ndërsa janë konfirmuar në detyrë gjyqtarja Alma Kolgjoka dhe prokurori Arben Kraja. Shkarkimi nga detyrat e subjektit të reversimit, Zotit Bashkim Dedja, gjyqtar i gjykatës kushtetuese. Që prej të hënës 17 dhjetori, gjykata kushtetuese e Shqipërisë nuk ka më as kryetar. Madje e që qëndron në këtë gjykatë është antarja Vitore Tusha. Kolegji i posaçëm i apelimit ndryshoi vendimin e KPK-s për ish-kreun e kushtetueses Bashkim Dedja, duke vendosur shkarkimin e tij nga detyra me argumentin se nuk justifikon pasurinë. Subjekti i reversimit rezulton se ka në pronësi pasuri më të mëdha asa mund të justifikojë ligjërisht dhe njëkohësisht nuk ka deklaruar plotësisht pasurinë në përdorim të tij. Dedja nuk ishte i pranishëm në sallë kur u shpall vendimi, ndërsa avokati i tij Maksima Xhia nuk pranoi të komentonte.
Ndërkohë, KPK ka shkarkuar nga detyra dhe gjyqtarin e gjykatës së apelit Fatos Qato, ndërsa ka rikonfirmuar në detyrë prokurorin e prokurisë së përgjithshme Arben Kraja dhe kryetarin e gjykatës së Krujës Alma Kolgjoka. Paketa antishpifje pas publikimit të 2 drafteve që ndryshojnë ligjin e Amas dhe Akepit nuk pranohet nga grupet e interesit, pasi sipas tyre cënon lirinë e medias, ndërsa përfaqësuesja e kryeministrisë u shpreh hapur për ndryshime në draft, por theksoi se është e domosdoshme për rregullimin e tregut. Paketa antishpifje propozuar nga kryeministri Edi Rama ka hasur në kundërshtinë e drejtuesve të mediave online. Modeli marrë nga Kroacia do t'i jap më shumë kompetenca Këshillit të Ankesave, pjesa e Amas, veprimi i cili sipas grupeve të interesit e cënon lirinë e medias. Ne kemi munduar që të marrim versionin e një shteti të Bashkimit Evropian, që është Kroacia, a mbaron zgjidhja e fenomenit vetëm me këto ndryshim? Jo, dhe jam dakord me ju. Por gazetarët ky projekt ligj është antikushtetues, pasi e kthen Këshillin e Ankesave në policë të lajmeve duke cënuar lirinë. Një regjistër mediash, kërcënime për mbyllje, gjoba disproporcionale me realitetin ekonomik të vendit, e bën Këshillin e Etikës parazblershëm me gjykatën e apelit. Përfaqësuesit e portaleve kërkuan që nëse Këshilli i Ankesave vendos që një lajm është shpifje, duhet të fshijë lajmin dhe jo të mbyll portalin, pasi kjo i dëmton ato financiarisht. Në draft është vendosur që portalet të gjobiten nga 100.000 deri në 1 milion lek. E njëjta procedurë është dhe për televizionet, por në një mas më të reduktuar të gjobës, jo më shumë se 400.000 lek. Këshilli i Evropës rekomandon Shqipërinë të shtojë përpjekjet në luftën kundër pastrimit të parave dhe korrupsionit. Në një raport të publikuar së fundmi, theksohet se institucionet shqiptare kanë një qasje të qartë mbi rrezikun që paraqesin këto aktivitete, por sipas Këshillit, institucionet duhet të jenë më efektive në punën e tyre. Shqipëria duhet të shtojë përpjekjet për të luftuar pastrimin e parave, të konfiskojë asetet e jashtëligjshme, si dhe të parandalojë financimet me prapavi terroriste. Janë këto disa prej rekomandimeve që vijnë në adresë të vendit tonë nga një raport i Manivel, si trup monitoruese e Këshillit të Evropës. Në dokumentin e publikuar theksohet veçanërisht se autoritetet shqiptare kanë një qasje pozitive në të kuptuarit e rrezikut që paraqet aktiviteti i pastrimit të parave mbi ekonominë e qëndrueshme formale. Gjithsesi, institucionet nuk kanë provuar të jenë plotësisht efektive. Korrupsioni përbën gjithashtu një problem madhor në kuadrin e pastrimit të parave. Ky aktivitet lidhet kryesisht me krimin organizuar, i cili gjeneron të ardhura substanciale dhe rrezikon në mënyrë serioze funksionimin e sistemit gjyqësor. Autoritetet janë në dieni të rrezikut që vjen nga korrupsioni, por deri më tani kanë patur një qasje të limituar në shënjestrimin e këtyre aktiviteteve, shkruhet mëtej në raport. Në mbyllje thuhet gjithashtu se Shqipëria nuk ka një perceptim adekuat mbi rrezikun e financimeve terroriste në vend dhe në rajon, si dhe vjet në duke fakti që nuk ka një mënyrë sistematike për të luftuar këto aktivitete. Me 10 votat e mazhorancës, deputetët e Komisionit të Medias liruan nga detyra antarin e Autoritetit të Mediave Audiovizive Zylftar Bregu, me argumentin se ka vepruar në kundërshtim me ligjin dhe në kundërshtim me ushtrimin e detyrës. Kërkesa në kuvend erdhi gjatë muajit nëntor nga kreu i Amas Gentian Sala me akuzën se ka vepruar në kundërshtim me ligjin organik të këtij institucioni, duke lidhur një kontratë qiraje gjatë vitit 2015 me Ministrinë e Bujqësisë për rreth 4 hektar tokë bujqësore në fshatin Picar të Vlorës me afat përdorimin 99 vjet. Gjatë seancës plenare të ditës së njëjtë, ky projekt vendim do të votohet edhe nga Kuventi për shkarkimin përfundimtar të antarit të Amas, Zylftar Bregu. Partia Demokratike publikoi mbrëmvon në listën e 220 emrave antarë të rinj të Këshillit Kombëtar. Në listë bie në sy që rikthimi i Oketës, Sulës, Biberajt dhe Xhepës është mirëpritur me vot edhe nga antarët e Partisë Demokratike që u dhanë votbesim. Nga gara autoroqën disa nga kundërshtarët e Bashës, ndërsa ish eksponent të saj si Topalli, Bode, Patozi dhe Bregu nuk u bën fare pjesë e listës. Mbrëmjen e djeshme, Partia Demokratike publikoi emrat e rinj të Këshillit Kombëtar. Në listë spikasin emrat të rikthyerve në Partinë Demokratike, Gazmend Oketa, Selami Xhela, Dashtor Sula dhe Aleksandër Biberaj. Në këtë mënyrë, vota e 4919 demokratëve ditën e shtunë nxorri 220 antarët e rinj të Këshillit Kombëtar. Disa nga kritikët më të fortë të Lulzim Bashës, si Edvin Kulluri, Edit Harxhi, Fabian Topollaj, Valbona Mezini, Ela Mhilli apo Arben Skënderi u tërhoqën nga gara. Partia Demokratike sqaroi gjithashtu se në proces verbal thuhet qartë se 4741
është numri personave që janë verifikuar me mandat para nisjes së punimeve të kuvendit kombëtar dhe se 178 të tjerë janë pajisur me mandat pas nisjes së punimeve. Në këtë kuvend nuk munguan zëra të ndryshe, ndërkohë që kundërshtarët më të mëdhenj të Bashës nuk u bën pjesë e garës. Ndër ata që nuk ishin pjesë e saj janë Josefina Topalli, Ridvan Bode, Malinda Bregu dhe Astrid Patozi. Zgjidhet ngërçi i krijuar në Bankën e Shqipërisë, e cila nuk merrte dot vendime për shkak të mungesës së kuorumit. Kuvendi ka përzgjedhur 3 kandidaturat: Arben Malajn, Artan Hoxhën dhe Lulieta Minxhozin. Kryetari i Komisionit të Ekonomisë Braçe njoftoi se të martën do të dëgjohen të 6 kandidatët dhe të parat në radhë janë ata të përzgjedhur nga qeveria, mes të cilëve edhe ish-ministri demokrat Ridvan Bode. Kuvendi tashmë ka përzgjedhur 3 kandidaturat për në Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Arben Malaj, Artan Hoxha dhe Lulieta Minxhozi kanë marrë firmat e 28 deputetëve të Kuvendit shqiptar. Ajo që vjet e re është fakti se Partia Socialiste në Gar ka përzgjedhur edhe Arben Malaj, ish-ministri socialist i financave që deri më sot kishte zëvendësuar Ermelinda Meksi në këtë këshill. Komisioni i Ekonomisë do të zhvillojë gjatë të martës dëgjesat me 6 anëtarë, të cilët më pas pritet të kalojnë për votim në parlament. Qeveria ndërkohë ka përzgjedhur si kandidat Ridvan Boden, ish-ministër demokrat i financave, i cili ka ngjallur një sër debatesh, Suela Popën dhe Edlira Luçin. Mbetet për tu parë reagimi i socialistëve ndaj kandidaturës së ish-ministrit demokrat Ridvan Bode. Kandidaturat e Bankës së Shqipërisë formalizohen me 28 firma. Ne do fillojmë nesër seancën dëgjimore, së pari me 3 kandidatët që ka propozuar qeveria dhe pastaj në vijim me 3 të tjerë. Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë është në ngërç pasi nuk ka kvorum për të marrë vendime, ndërsa mbledhjet e fundit nuk janë realizuar. Nga sot, pensionistët kanë nisur të marrin shpërblimin e fundvitit, nga i cili përfitojnë 656.000 të moshuar që do të kenë në buxhetin e tyre të varfër rreth 5.000 lekë më shumë. Pensionistët, edhe pse e vlerësojnë këtë bonus, shprehen se shuma është e vogël dhe nuk u mjafton për asgjë. Pensionistët në të gjithë vendin kanë nisur që të marrin bonusin e fundvitit prej 5.000 lekësh. Në total përfitojnë 656.000 qytetarë, të cilët pritet të tërheqin parat sipas datave që tërheqin pensionin gjatë vitit. Edhe pse të pakënaqur me shumën, ata e vlerësojnë shpërblimin e akorduar nga ekzekutivi. Pensionistët ankohen se jetesa në Shqipëri është shumë e shtrenjtë dhe e papërballueshme me pensionin që marrin. Tani në krahasim me vitet e tjera, asnjëherë nuk kënaqemi. Po mirë. Domethënë do një shtesë pensionisti, do një plus ndihmë. Unë ngrohem atje me 40. Edhe ajo do marroj këtë muaj vetëm për 40. Po 50.000 lekë se sa si gjë më dhe. Po hajde, faleminderit ato që për na jep. Kam punuar 60 vjet në punë shtetit. Edhe në rreth e pensionistët kanë nisur të tërheqin shpërblimin e fundvitit. Më shumë është qesharake për jo, për qësë që me bëmë. Gazori, qësë bëjmë. Që shemi e këta që dërti? Më ishë orti me këta? Jo, orti, shpërblimi është për vitëri. Faleminderit që nga ka respektu, nga ka këta që... Shpërndarjen e shpërblimeve ka njoftuar në Facebook edhe kryeministri Edi Rama. Fondi vënë në dispozicion nga qeveria është 3.2 miliard dhe sipas kryeministrit është më i lartë i viteve të fundit. Instituti i Sigurimeve Shoqërore ndërkohë ka njoftuar se do të punohet me orar të zgjatur, duke filluar nga ora 7:30 deri në orën 20 çdo ditë për shpërndarjen e shpërblimeve para festave të fundvitit. Ndërkohë, ata pensionistë që nuk do të mund ta tërheqin shpërblimin deri në 29 dhjetor, do të mund ta marrin atë në janar së bashku me pensionin e atij muaji.